Kemi këto momente një komunikim me drejtorin e përgjithshëm të emergjencave civile, me zotin Shemsi Prençi, për të mësuar situatën më të fundit në teren. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Kënaqësi që u kemi në këtë lidhje të drejtë për drejtë për të transmetuar në koherencë të plot edhe punën tuaj në lidhje me këtë situatë përmbytje, zoti Prençi. Cila është situata më e fundit për të bërë një bilanc aktual të zhvillimeve në teren, zoti Prençi? Tani pas rënies së errësirës në orët e para të natës së mbrëmshme në rajonin duke filluar nga Levani deri në Novoselë, në fshatrat Cervenë, Ferras, Qar, Martin të komunës Levan, në fshatrat Kashisht, Kafaraj, Ad dhe Sheq të komunës Frakull, në fshatrat Fitore, Bishan, Dëlejn, Delisht të komunës Levan, po thuaj se mbizotroj paniku të qytetarët, sepse pas ju errësuar ata u ndërgjësuan se duhet i kishin lanë banesat dhe fillun të kërkojnë ndihmë për evakuim. Strukturat operacionale të emergjencave civile, të ushtrisë, të policisë, të qendrës vullnetare të emergjencave civile, të repartit Delta Force, kanë operuar gjatë gjithë natës. Situata më e vështirë u krijuar në lagjen Unaza e Qarrit, në afërsi të autostradës Levan-Vlorë, pasi thellësia ujit kaloi mbi 2 metra e gjysmë dhe pothuajse po prekte taracat e katëve të para të banesave. Situata më e vështirë u krijuar në ato banesa që ishin një katëshe dhe mundësia për t'u afruar ishte tepër e vështirë me mjetet lundruese, sepse rrezikoheshin që edhe mjetet lundruese, sidomos gomonët, nga rrethimi i shtëpive, nga gardhët, të shfoheshin e të rrezikojë jetë njerëzish. Është operuar gjatë gjithë natës dhe në këtë zonë janë evakuar vetëm pas orës 24:00 rreth 30-35 familje, si edhe barinj të cilat kanë qenë duke u shërbyer aktive në këtë rajon. E favorshme ka qenë që nga errësira e mbrëmshme deri në mjes nuk ka pas rreshje shiu, por që është vërteta pas orës 06:30 të mëngjesit ka filluar të bjerë përsëri shi dhe situata po vështirësohet akoma më shumë. Niveli i ujrave që dalin në shtrati i lumit vjos është pa i mbrëmshmi qka nuk paraqet favor për të ullur niveli dhe për të patur mundësin e kalimit me mjetët e kalushmërisë lartë, sidomos në rrjetin rrugor. Pra, e thënë, ndryshe, mundësit për të operuar në gjithë rajonin e tre komunave, dy të Fierit, Levan, Frakull dhe Novoselë, Lorë, është vetëm me mjetët lundruese dhe nga aeri. Në këto momente po kemi kërkuar ndihmë nga mjetët e operacioneve aerore të helikopterve Kugar të ushtrisë, sepse kemi mbi 5-6 kërkesa nga familje të ndryshme në këtë zonë që kërkojnë evakuim të domosdoshëm. Përveç këtyre zonave, a ka zonat të tjera të rezikuara, zoti Prençi, apo këtu është situata dhe vëmendja më e madhe është e përqendruar këtu? Situata meteorologjike pothuajse është rënduar në gjithë Shqipërinë, por rrezik për jetën e banorëve kanë vetëm ky rajon. Normalisht është përcjellur mesazhi prej 4 ditësh nëpërmjet gjithë mediave, edhe janë paralajmëruar qytetarët të bëjnë kujdes, por situata më e vështirë për shkak të pushtetit që ka marrë ujë tashmë në një sipërfaqe që i kalon mbi 500 hektar në rajonin e këtyre komunave që unë përmenda me lartë është e vështirë, sepse është e pa mundur të kalohet në asnjë nga pjesët rrugore, segmentet rrugore, qoftë nacionale, qoftë ata që lidhin rrugën nacionale me fshatrat që unë përmenda me lartë. Dhe vetë një mundësi për të ju dhënë ndihmë është vetëm mjetet lundruese, sidomos motobarkat plastike të cilat të rezistojnë dhe mundet të përballojnë relievin me të cilin operohet për momentin me forcat operacionale. O nëse vazhdon shiu të bjerë dhe situata meteorologjike të rëndohet, mund tjetë e rezishme le të themi dhe pa mundur edhe në përmjet mjetëve lundruese kjo operacion? Jo, mjetët lundruese sa ma shumë të rritët nivelli e kanë mundësi më mirë për të operuar, sepse në terenin që po operojmë tashma e di mirë për shkak të ndërtimeve informale dhe për shkak të
të gardheve dhe të rrëfimeve të banesave është shumë e vështirë që të operohet të ndërhysh me mjetet operacionale lundruse. Mm-hmm. Por gjithsesi pjesën më të madhe të fshatrave, ku rrezikshmëria është e lartë, janë evakuar me nga strukturat operacionale të emergjencave civile, të ushtrisë, të policisë, të qendrës vullnetare të emergjencave civile dhe të Republic Delta Force. Por gjithsesi dëmën numrat telefonik 129 të drejtorisë policisë, Fier dhe Vlorë, ende vazhdojnë të shkojnë kërkesa për evakuim, ndërkohë që ne përcaktojmë koordinatat se ku ndodhet kjo banese dhe me njerë dërgojmë strukturat operacionale për t'i tërhequr nga baneset. Zotë Prençi, a ka një numër? Ka dhe vende të shumë të vështira, që ka ne kemi aplikuar një model tjetër për t'i ardhur në ndihmë dhe i kemi marrë banorët nga fshatrat, nga banesat një kaqe dhe i kemi quar në tek banesat më të afërta që janë tre kaqe dhe i kemi stabilizuar në katet e dyta e treta të komshive për të shmangur rrezikun e shpëtimit jetës njerëzve nga përmbytjet e qartë, transtia, nga thellësia e ujit, sepse një pjesë e mirë e banesave një kaqe pothuajse kam britur ujtë dhe në taratë, dhe kështu që mundësin më të mirë për t'ju ardhën ndime kemi transportimin nga banesat një kaqe të tyre të këmshit që kanë shtëpi tre kaqe dhe krimi mundësive për të mbjetuar deri në momentet e përmirësimit situatës ose pasaj për t'i transportuar nga aeri me helikopter dhe për t'i larguar, për t'i dërguar në Fier. E qartë, Zoti Prençi, në i farë mënyre ju keni qëndë përgatitur për një situatë të tillë, mos duheshin të marrë masa para prake që të mos shkoj deri në këtë pikë, ju si e shikoni këtë çështje? Informacioni ka qenë para prake që prej 4 ditësh dhe normalisht strukturat operacionale, shtabet e emergjencave civile të prefekturave kanë qenë të para përgatitur që prej 4 ditësh. Mm-hmm. Por askush nuk mund ta ketë menduar një situatë të tillë. Dhe gjithsesi edhe po ta mendosh dhe ta parashikosh doman kur situata vjen më një herë më është tepër e vështirë të para përgatitesh, aq më tepër që duan kapacitete teknike dhe njerëzore shumë të përgatitur për të cilat ne po bëjmë maksimumin me të gjitha strukturat operacionale që ka shteti shqiptar që ka përballuar edhe situata të tjera si ato të Shkodrës të vitit 2010-2011. Por situata e Fierit dhe Vlorës e këtyre 28 orëve të fundit nuk është e njëjtë me atët të Shkodrës për shkak të intensitetit të më njëhershëm të ardhjes fatkeqësisë. Ndërkohë që në 2010-2011 në Shkodër shkarkimi ishte i monitoruar në një hark kohor për 10 ditësh, këtu shpërthimi i lumit vjosa dhe dalja nga shtrati ka qenë i më njëhershëm për shkak të intensitetit shumë të lartë të rreshjeve. Por gjithsesi, ne po bëjmë maksimumin që të shpëtojmë jetët dhe njerëzve dhe them që deri në këto momente e doman operacionet janë dhe strukturat operacionale janë për të falendëruar. Zoti Prençi, ju falenderojmë për këtë ndërhyrje telefonike në studion e Ditë. Edhe bund të mbarë, sepse është emision i vështirë.